Shumica shumë në nënvlerësojnë këtë punën e psikologut, ju vjen marrë mu drejtu të psikologu, kujtojnë si nëse drejtu është të psikologu të je automatikisht person i smendun, edhe si t'il kryon njerëz që kanë humbje dvet besimit edhe në gjeneratat e ardhshme, nuk kome egzistu kur gjo tjetër për pos parazita. Përshëndet, general. Përshëndet. Nga u ke? Për Mitrovicës. Kene dalë për Shtetësat? Jam të jetu këto se sa. A, jetoni këto? Po me prej ardhe për Mitrovicës. Ndërëm? Ti si qytetar, dhe më thënë tashë që jeton për Shtetën, që ka të prekupon? Që kështë pas për Shtetën? Kisha pas e fmendon një storje në lidhje me vedisimin e populatës mbi disa që regullime caktume të cilë ti prek në ashta mas shumë të pjesën e rinis. Shambull, periuda moderne, neve në bënd zhytën shumë të në konsumerism edhe në materializm edhe si rezultati tilë përbollemi me së regullime tila si së regullimi ankthit, së regullimi obsesiv-kompulsiv. Kisha pas qef me bo thirje organizatave ose edhe nashta psikologve ose studentave të psikologjisë me se nuk jemi vedishëm ako askave që po menoj që i shkone vlefshme me bo një thirje për me ngritë sa ma shumë vedije në lidhje me personat cilë të vujnë për që regullimit ankthit edhe që regullimit obsesiv-kompulsiv. Me i përkra edhe me punu me ta dhe me gjithë zgjedhje me ta se është shumë e rëndësishme do me thonë për persona edhe individ t'il me ju nimu me funkcionu normal në jetën e përdeqme. A ti po përpje ke ndërëm që me punu këtë drejtim? Personalisht unë nuk kum bo përpje ke për arsye se nuk e kom kvalifikimin e caktum. Mirë po si person i cili në kohën në ashtap, kur jem kohën pak majri ka vujt pak pej këtila i shregullimi, cilë e shregullimi ongëtit, edhe ka prek pak njëtën ta me kanë dikun disa gjona negativisht, veç do shta me bo thirje për një program caktum për aktivitet shumë ma theksum lidhje me këtë drejtim për arsye se kjo i prek rinin edhe njerëzit nuk din qysh me reagunda i soj, sidomos në venin ton qysh jena, njerëzit nuk din ashtë edhe mu drejtu, dikujna i vjenë dhe morë mu drejtu të psikologu, do me thonë vetë psikologia është një farë, unë e konsideroj që është një profesion shumë i nënvlerësum, si do mos të masa. Masa menoj që nuk jenë shumica fatkecisht, uroj, mos jem gabim, nëse jem gabim, kërkoj falje mirë, po konsideroj që shumica shumë në nënvlerësojnë këtë punën e psikologut, ju vjen marrë mu drejtu të psikologu, kujtojnë që nëse drejtu është të psikologu të je automatikisht person i smendun, ose etiketimet tila cilat eshte i njerën me menu që linqohet nesër mas nesër për shosnispit afërmve, apo më kuptën, do të mi informu në lidhje me këtë qashtje, do të me këqyrë rinin shumë me punu me njerëz, mi au ngrit vetë besimin për arsye se jo vesmërana në Kosovë, po edhe jashtë Kosovës do me thonë jena të jetu me një kohë vërtet eskatologike, një kohë vërtet e cila ndikon edhe në jetën tonë emocionale shumë, edhe si t'il kryon njerëz që kanë humbje vetë besimit edhe në gjeneratat e ardhshme, nuk kome egzistu kur gjo tjetër për pos parazita. Të më donë. Për arsye se një dekadencë e tilë rininë, sidomos njerëzit që i prek mosha adoleshqenësës, një farforme i prek edhe në pjesën ku, në pjesën e tilë emocionale dhe psikike ku ata jënë dhonën mas knatësive që jënë afat shkurtra. E këto knatësi afat shkurtra nuk kryojnë kur far pozitiviteti, do me thonë, të njerëzit, të rinia për gjithësi. Dukurit e tilat cilat jenë substancat që jenë me pasoja shumë të nalta, disa për tyne edhe që jenë të kesh kuptume, apo më kuptën se ka edhe substancat tjera që kesh kuptohen për i masës që linqohen për arsyet të substancave cilat vërtet jenë të helmume, po kjo tem tjetër. Masanena është pornografia, është masturbimi, jenë disa, për shembol, alkoholi, konzumi alkoholit,
që të sene me nëjë që ishin duft mu zavendësu me sene tjera. Qëka kështë dash me zavendësu? Po për shembol rinia jonë është rinia cila është e jepë në shumë mas sportit. Unë personalisht jëmë, do me thonë, sportist, merë na me artin marcial Brazilian Jiu-Jitsu. Unë kësha mi u bo thirje ketë njerëzve, ketë rinis që ajen këto, ka klubën Prishtinë, është klubi i Brazilian Jiu-Jitsu Prishtina ku është rajone, është 038, që 038 Fight Club, është sel aktivi, ka në Gjakov është një shok i jam i gembi cilin e përshëndes shumë, i cili është i pari njeri i kvalifikum, do me thonë, për këtyne trive në MMA, prej International MMA Federation. Do me thonë, edhe jo vese artet marciale, po përgjithsi, letë shkojnë palestër, letë shkojnë palestër, letë lojnë dohonin, letë lojnë pornografin, letë lojnë masturbimin, letë lojnë aktet amorale, letë lojnë alkoholin, letë merën me sport, letë kapin, letë letëzojnë. Me nimi jam. Sa të pëngojnë to, interëm, gjitha këto që përmende? Sa të pëngojnë gjitha këto, do me thonë, që janë do shta umbjeku për pjesën e rinisë? Pëngojnë mas pare në zhvillimin dhe disiplinës të një trio. Njëri nuk është në gjendje, do me thonë, me ndjek një disiplinë, e cila i një mënd, do me thonë, me qitë në ranë jetën e vete, nuk avancohet në mënyrën intelektuale se nuk lexon, ma shumë hinë TikTok, në Instagram edhe në, do me thonë, në rjetët tjera sociale se në që e kopë librin, për shembul, edhe unë jëmë personalisht i afektum për teknologjisë, po është sa një kesh. Pjesa tjetër është ku, për shembul, personi pa aftësohet për mu boj pa mbarën, edhe si tile zhvillon një farë sindrome, në anglisht thirët man child syndrome, ku njeri ose i riu bëhet plëtsisht i mbarën për i madh vjetrit të familjes, në këtë ras për nonës e për babës, si til i mungën dhe me thonë qaj vetbesimi, qaj disciplina, qaj o përvoja gjatë udhëtimi ti jetësor për me bo ato matë panvarën njët, edhe që kjo është rezultati mjaftushëm për me ndikun në shkatërimin, dhe me thonë të një njëri, qka quju në shkatërimin një njëri është atëherë kur njëri nuk është i oftë me arritë potencialin e ti edhe në mënyrë individuale, po edhe në mënyrë matë gjonë. Ndërru, ma mendo që shmica rinis, pjesa më madhe rinis, dhe më thonë, janë dhe më thonë dhe dvarën nga rritet sociale. Po, në kohën ku jetojmë sot, sikur që është thashe dhe maheret, është një cikël mjafti keq, qyshe dhe në korat e vjetra, dhe më thonë, vetë kohën e kanë ndonë në dy pjesë, është koha lineare dhe koha ciklike. Është interesant puna e kësoj kohës ciklike për arsye se edhe në librat filozofik, po edhe në librat fetar, e gjonë një farë cikli, ku prej periudhës, kur ka qenë një periudhë ma artë kohore, bjenë deri në një periudhë ma të ertë kohore. E pse në një periudhë ma të ertë, se do me thonë, si se ceka dhe ma herët, mungesa e vetë disiplinës, mungesa e kretë që aty në seneve që i përmena ma herët, do me thonë e qoj njërin, drejtë që aty shkatrimi, edhe si rezultat e bojnë të mborën pi teknologjisë, pi jetës, një jetët jetu me komplet në iluzion, do me thonë, është i njërin matrix. A në që kjoj ka bua dhe njëtë më të rekë nga jeta shumë? Po, që kjo është ajo matrixi, që për shembol puna e filmit, paka shumë, pa dasht me hinë fushën e spekulimit ose në fushën e qa shumica njerëzve këshin konsideru fushë e konspiracionit, jo. Në fakt, keqa jo filozofi mrapa që ati filmi, edhe mrapa librave, shumë librave tjera, më thonë, e shohim që njeri jetën me një farforme në Matrix. Që kjo qa jo jeta iluzive, për shembol e kite Platoni e përmen allegorinë e shpelës. Allegoria e shpelës është tash më ta spjegu ma nuk e di sa kena kohë, këto, është një shpel, është një mur, jënë do njerës të letë në zingjir, disa njerës mrapa murit mrapa e majnë objekte e kalli në i form tjetër, që apo dion edhe, e kanë zjarin. Zjarin i reflekton që ato figura edhe është hija në muri. Që ata njerës që në poshtë lidhën ato në zingjir, që ata njerës e shohin vetë që atë hije, të njëtën e ty në e kanë po dhe kujtojnë si që ajo është realiteti vetëm. Dere sa së qohët njoni me dalë për shpelës edhe me po dritën e vërtet,
Çka mundem me kuptu me siton këtë rast, mundem me kuptu se si ajo drita e vërtet është drita që e krijojna na për te qasojna maskës që e krijojna në rjetët sociale dhe bojna që ato si jetë realen, që në fakt nuk ka kur gjuatë, nuk egzistane. Ndërum, në të skime shuri qka, unë pota shumë knatësi, njerë i ti që edhe inspirim, për shumë brezat rritë që për tjallin këtë rritë. Famderit, shpresoj që shumica e rinis kanë me ledzu ma shumë, kanë mu morë me sport ma shumë, që kjo, që ka që. Po përse që porosia jote dhe këto këshila që jepë, dhe më thonë, rinia dhe të kënë shumë paratë. Famderit, shumë.